Ky është ambienti në të cilin ofrohet shërbimi shëndetësor për rreth 800 banorët e fshatit Zues të njësisë administrative rrethina. Pamje tregojnë qartë se kushtet e kësaj qendre shëndetësore nuk janë as pak normale. Lagështira që ka zaptuar të gjithë sipërfaqen e ndërtesës, mungesë e tualetit dhe ujit të pishëm, po i kthejnë ambientet e kësaj ndërtese në një qendër epidemie. Vetë infermieri e kësaj qendre shëndetësore, Ermira Hardolli, tregon për Star Plus situatën në të cilën përballen prej 14 vitesh. Shumë e vështirë të punojmë ta kushtet, pasi kjo qendër shëndetësore i ofron një shërbim prej 868 personave, banorve, dhe nuk ka domethënë kushte, sepse qendra shëndetësore është domethënë mbi 14 vite që nuk është vendor në këtë qendër shëndetësore. Këtu vinë marrin shërbimin, bëjnë vaksinimin, vinë gratë shtatzana, vinë domethënë vinë marrin shërbimin e gjithë domethënë gjithë banorët e fshatit Zues. Mund të them se qatia është për të lënë për dëshiruar, sepse qatia domethënë në kohë shiut pikon shumë, shumë ftoft, tualet nuk ka domethënë në këto kushte, domethënë punojmë ne. Ka shumë raste që ne shërbimin ju ofrojmë edhe në përshpia, sepse pacientat mund vinë thjesht prej me plagë operatore dhe mjekimi nuk mund bëhet shumë në këto kushte. Por a është ky shërbim i falas i mjekut të familjes për ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj? Përballë këtyre pamjeve, ky shërbim është një realitet krejt tjetër. Me këto ambiente mund të sëmuresh falas, por jo të shërohesh. Mjeku i familjes ofrohet pa pagesë për gjithë ata që janë rezidentë Republikën e Shqipërisë, por nëse bëjmë kontroll parandalues, nëse zgjerojmë aksesin tek mjeku i familjes, padyshim do të zbulojmë më shumë sëmundje, të cilat jemi në gjendje të përgjigjemi me më shumë kapacitete. Ndërsa nga ana tjetër, si për ironi të fatit, kur brenda kësaj qendre shëndetësore çezmet janë jashtë funksioni pasi nuk ka asnjë pikë ujë, një nga elementet kryesor për ofrimin e një shërbimi sa më higjienik, jashtë ndërtesës ndodhet tabela ujësjellës kanalizimeve Zues, që jo vetëm nuk ka lidhje me ambientin në të cilin është vendosur, por të paktën nuk justifikon faktin e mungesës së ujit brenda kësaj qendre shëndetësore.